Në gjinoc të Suarekës u përrua objekti i shtëpisë pleqve, i cili është financuar nga donator në shoqatën humanitare Jetimat e Ballkanit. Këtë akt human e kam vlerësuar lart udhëheqës politike fetare në Suarek. Që nga sot shumë të mëshuar do të kenë strehimore. Në gjinoc të Suarekës është përruar shtëpia për të mëshuarit. Ky objekt është ndërtuar fal donatorëve, të cilët në kuadër të shoqatës Jetimat e Ballkanit kanë përkrahur idenë e kryetarit të kësaj shoqate Halil Kastrati. Angazhimi i qindra bamirësve, po ashtu edhe i komunës së Suarekës, por edhe të institucioneve të ndryshme shtetërore për ndërtimin e këtij objekti madhështor, angazhimi i ynë nuk përfundon këtu. Madje ky është vetëm fillimi një rrugtimi të gjatë për të mundësuar një jetë të re dhe komode për kategorinë deri më tani të harruar. Kryetari i Suarekës, Bali Muharremaj, falënderoi donatorët. Paska kanë erdhur po ndodhka ëndrrat më bëra realitet. Edhe kjo sot do bëra realitet të falëndruar shoqatat Jetimat e Ballkanit dhe Halil Kastratin. Të ndruar shtetar, veç nisan po përfasohen sot. Kjo shtëpi të mëshuar na boni bashk pa dallim feje dhe pa dallim partie. Unë çfarë pas dëshirë që liderët politik ta kemi një unitet më të madh dhe të vazhdojmë të vëçim shtetin. Nga shumë figura të ndryshme politike, pjesë inaugurimit ishte edhe ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj, i cili në fjalimin e tij tha se kjo është një ndihmëse e madhe për të moshuarit. Dhe unë mendoj që zoti Kastrati me këtë vepër madhështore ju ka mundësu shumë të moshuarve që realisht ta kenë një jetë të dinitetshme në Kosovë. Kjo është e para. E dyta, mendoj që ky projekt ja ka dhënë një kuptim të ri, jo vetëm të atyre të moshuarve që do të vendosin këtu, por një kuptim të ri edhe therandës. Dhe duhet ta përgëzoj kryetarin e komunës për bashkëpunimin që ka pas me zotin Kastrati. Kryetari AAK-s Ramush Haradinaj nda medalje për kryetarin e shoqatës Halil Kastrati, ndërsa kryetari Skenderajt dhe ministri i shëndetësisë kanë bërë thirrje për bashkim në të mirë të qytetarëve.